Tani po ndodh një prej ngjarjeve që do shënjoj historinë e Shqipërisë në këtë 100 vjetor. Masonët kanë zbritur në apartamentin 2XL. Ata do krijojnë një shoqat sekrete. Opus Deis 2XLus përbëhet nga Gentian Zenelaj, i cili është kryetari kësaj organizate sekrete. Ata janë një organizat që do drejtojnë kombin shqiptar ndër vitet në vazhdim. Do jenë gjithmonë në hije, dhe vetëm ju që po e shihni sot do keni shansin t'i mbani mend fytyrën. Të tjere që do vinë, as foto nuk do i shohin. Kjo organizat është tmerrsisht e rrezikshme, është tmerrsisht e fuqishme, është tmerrsisht e pasur. Le të shohim se si do bëhet betimi i saj. Amen. Sërrisni pianistin mbi oqean. Ku është pianoja ime? Në cep të skenës. Faleminderit. A është gjithçka gati për ceremoninë solemne? Gjithçka gati. Bravo, George. Faleminderit. Do më fikësh qiriun edhe do t'a fus një shpull. Mos bështy më. Blini, a është gjithçka gati? Se di, jam shumë haj. Kujdes se do fikësh qiriun e gjodës. Të thrasim vlezërit. Thiri gjod, thiri gjod. Po hym një vla. Optimus, Dasimus, Pordicalimus. Guirumus. Maquelus, Kieus. Son Umanus. Është Gjodus. A Gjodus. Ej, Optimus. Pokemonus. Tasos. Pirdus, Pirdus. Thërristi Gjod. Gati Gjod. Gati. Të vi vllai tjetër, pak më shpejt. Me ku Tamasus Narutus. Bob Ndërtusi. Olis e Benjius. Stella Blumi dhe Miri e Braha. Gjod, Gjod, a ka nardu... Falë, kush e ka thirë Gjevdet Ferrin? Nuk e di. A ka nërë gjitha, po jo? Mungon njëri. Thire shpejt. Të vivë laj tjetër. Prapi ushën tita ta më që një hungër dreqë e zotin më. Në prapër buj ushën. Mos e prishni sanktuaritetin e kësaj ceremonie. Kush është ky gjod? Është vllai jon. Ti je pjesë e kësaj vllazërie. Çfarë vllazërie? Ti je gjysma e gra. Kjo mund të jetë një vllazmotri. Urdhëroni, urdhëroni.
but, Egi, but. Se të lëshova gjodën. Fratelus, ju njoftoj me solemnitetin më të madh që sot e tutje. Egi, but, but. Me solemnitetin më të madh sot e tutje, ne do të jemi një shpirt, një trup, një zë, një frym. O vla, duke se jemi pak si të gjërt, jemi një trup të tërë së bashku. Nuk na nxësh. Mos su... Lese që nga si pa qef, sot mos i merë lafe për të tërë. Më shkon ka vënda kapuqës, që më... Vëlezrit e mi të dashur, sot do të jemi një frym. Një frym të gjithë së bashku. Një frym? O vla, ne s'mund të jemi një frym. Sepse gjodës i mban goja era këpuc ushtari. Sot, do betohemi. Për qa? Që jemi vlezër pra. Qa thuti mëllë? Jemi vlezër ne? O, folni më vla, për ne na u bon vlezit kunata më. Do jemi vlezër. Zjasti dua të bëjmë betimin dhe përsëristi pas meje. Sot! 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 Më faljt. A lënë do të nesë? Se kam qik të grisu ka në tjerën. Më vjen zorë se si ka marrë në dresat me vete. Hëmo. Ka ndo njëri në ka në tjerë aty? Vazhdoj, mërban. Sot! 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 Përsëristi fjallë pas meje. Sot! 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 Marë për sipër! Që të mbroj! Marë për sipër, që të mbroj, që të sakrifikohem, që të sakrifikohem, për vlezrit e mi, për vlezrit e mi, pa kushte, pa kushte, betohem, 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 që fësa pjakën? Atëherë, maestro, Lacrimosa. Një sekund. Maestro. Lacrimosa. Nam lovimosa. Kërtenim ka shbukur, sa në tariatot, në shutur, të kjesim të li. Egi, por në nuk i tërtenim pashtë, po dhe të shkallë si per balona, të kjesim të li. Gjota, hajde këtu. Po qaj dhe këtu në vrau pianistin. Dhe, ej, shikoni qëfar banë kur është i vogël, imaginoni kur të rritës. Pas kemi vampirus. Tani do ndajmë përgjësit. Vlezërt e dashtun, ti Juli, po, do bash furnizimin e vlazëris, do kujdesesh për gjërat më jetësore dhe më thelpsore të jetës. Do zoti vlajus të kapimus ndo një skedinus jaribilus. Juli. I bajer i 7 plusit nota, Juli, Juli, gjëra jetësore dhe themeltore, ca femra, alkohol, makina luksoze. PlayStation, Trink Digital. Edhe dy bëreqe me gjithë, për. Zotin animof, tjari bilus. Ermal, ti do t'jesh shpata dhe mburoja vlazëris. Shpata dhe mburoja vlazëris. Shpata dhe mburoja. Ti do pëshmisohet e rezikësme. Vrasjet politike, rëmbimet, grabitje. Ti, Albano. Urdro. Ti. Po mi njërë, po ti qdo bësht njërë se. Në ndave dhe tyra gjithë. Unë do ullën plago se po vdes nga mesi, nuk e keni den. Po, Gendi, dhe gjo, kam një sugjerim, ose propozim, që asit të duash për këtë vlazërin ton. Kam një propozim që të ndrojmë qik emrat. Po. Se për shëmëll, a do së ndojmë botën e? Po. Imaginot tani, shpata dhe mburoja e vlazërisë së ndojmë botën, ta këtë emrin Ermal,
dhe mbjemi mamaci. Edhe, më fani, ku gjeni ju, Erman mamaci, qaj e ti shpata dhe mburoja? But. Bravo. Un do t'a kem emrin Ati. Kurse un do t'a kem Tomi dhe Jerry. Un... E, që shkjo emrë, gjeni emrë serios, Elenam. Ujku! Un do t'a kem Bisha. Un do t'a kem Çakalli. Çakalli! Un jam Konja. E gjeta! E gjeta! Ti do jesh Gjigandi. Ndërsa un... do të quhem... Henry! Që shkjo emrë, Ermal? Lenzi! Ermal, duhet një emrë i frikshëm. E gjeta. Unë do të kem emrin... Nesti. Po, ku është frika dhe Nesti? Që shkjo Nesti i frikshëm? E, kam pas drejto shkollën Nesti unë. E qaj frikshëm ka qenë. Ka qenë shumë i frikshëm. Vlezër, tani është momenti kur ne fillojmë dhe sundojmë botën. Më falj, që do bëjmë dhe jërë? Do sundojmë botën, Ermal. Më falj, si mund ta sundoj botën ky? Qarë do bënim ne vlazirus? Do sundojmë mondus. Ajde një mohus, ajde një mohus. Do gjoni këtuus, me vëmën djere u lolus. Ha, jemi gjithë të burus, edhe nuk nga ka hius që të bëjmë kështu. U bëm nga 30 vjequs edhe them që të pyrë dhe mus dhe tikim nga këtu jus. Si thu jus? Jam dakord me ty. Shumë bukur. Mirë, me sa sho, kjo vlazëri nuk do bëj kur sundimin e botës. Su që ndezim dritan. Po sigurisht. Pina i gotra kima miro, pa puna. Ishte vllazëria apartamentus Turiselus. Zuar, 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 zu